shëndetit të gjithve dhe mirë se vini në Vlogmas. Si që keni parë dhe nga titulli, unë sot dhe bëj një ask. Në fakt këtë herë askun e kam formuluar në një mënyrë tjetër, jo në mënyrën klasike të tipit që më shkruan një pyetje apo jo. Unë kur futa një ditë në Instagram nga një faqe që ndiqja, nuk e mbaj më zakush këtë faqe, sepse unë kam prerë fotot tashmë. Mua më doli një pyetësor. Një pyetësor prej 20 pyetjesh, nëse nuk gaboj, të gjejmë tani. Po, një pyetësor prej 20 pyetjesh dhe mendova që këtë herë ta organizoj askun në mënyrë tjetër me juve. Ty vendos foton dhe pastaj juve do të vendosni numrin e pyetjes të cilët jeni të interesuar për t'i marrë përgjigje nga unë. Por përpara se të fillojmë, sigurisht do të ndalojmë tek i madhi dhe i vetmi tek kalendari i tajrave. Normalisht sot kemi ditën 20, do ta heqim. Nuk po e themi që kalendar përmbarohet, është e dukshme. Spooky Spice. Nuk e di se më ka rënë kaq shumë zelli për këtë kalendarin, sepse janë të njëjtat, prandaj më ka rënë. Përpiqem të kuptoj nga era, po ku dion, sigur i ka ikë edhe era, sigur s'kan shumë merë, nuk më mbaj mend, nuk e di mirë çfarë ere ka pas njëri, çfarë ere ka pas tjetri. Unë çaj nuk e kam këtu gotën çajt, që mos t'u gënjej, por po e la aty në anë që më pas ta bëj çajin nga darka se ta ngjesh mbas dite. Okej, okay, tani unë do filloj shpejt, më përpër mos humbur më kohë. Unë dhe kam vënë foton edhe në YouTube, edhe në Instagram. Në Instagram i kam bërë një screenshot të gjitha atyre pyetje, më thënë numrave që juve më keni zgjedhur. Pastaj në YouTube të futem e të di shikoj aty se se më keni lënë me komenta. Tani po filloj njërë nga Instagram, me qënë se i kam me screenshot. Atëhere, unë nuk e di nëse gota duan që nga vendos e emrin, nuk i kam pyetur, po nuk bëse se kam një rëndësit madhe. Rëndësishme për mua është juve keni qenë aktive dhe unë jam shumë e lumtur që më keni komentuar edhe më keni shkruajtur. Atëherë do fillojmë me pyetje numër 4. Nisi XK më ka thënë numrin 4. Do shkojmë të gjejmë numrin 4. Numri 4 është qëllimi që shtyve për vitin tjetër. Okej, okay, qëllimi që shtypa për këtë vit, tani që po kujtohem. Qëllimi që shtypa për këtë vit, foton do t'ja vendos diku këtu apo diku këtu, nuk e di, që edhe juve ti shikoni, ta vendos një herë në fillim të videos. Qëllimi që kam shtyr për këtë vit është të filloj kursin anglishtes. Unë mendoj se kursi i anglishtes më duhet shumë, ne kemi miqet që janë të huaj, por nuk din as gjuhën italiane, nuk din as gjuhën shqiptare, por din gjuhën angleze. Dhe unë në fakt që t'jem e sinqert ndihem pak në siklet, kur njerëzit rreth e qartë meje bëjnë muhabet lirshëm fare, unë arriti kuptoj, por arriti kuptoj, dhe një kuptoj fare mirë, mund të komunikoj me ta, por gjithmonë komunikoj deri në një pikë. Edhe është gjithmonë ai sikleti që nuk më lë që të vazhdoj akoma. Ndoshta unë mund ta di fjalën, mund të di të komunikoj shumë mirë, por sikleti dhe jo konfidenca ose jo vetbesimi në jo besimi që unë mund të kem tek vetja për shtepër këtë njohurive të asaj gjuhe, më bën që unë të stepem. Dhe qëllimi e kam pasur jo gjithë kohës. Këtë po pastaj kam menduar po sikur të më ngatroj me italishtën, sepse në italishtën e kam normalisht kam shumë të rëndësishme të komunikoj me varrin. Dhe normalisht kam menduar se mos do më bëj që të ngatroj fjalët me njëra tjetrën. Por besoj se e kam vendosur që është një prej gjërave që do të bëj në vitin e ri. Pyetja tjetër. Jo pyetja tjetër, nuk e di nuk po mësohem. It Selma vis poshtë B më ka thënë numri 9. Të shkojmë tek numri 9. Numri 9 është blerja më e mirë që bëra. Blerja më e mirë që kam bërë, pa dyshim është kompjuteri, kam blerë laptopin, jo kompjuterin, laptopin. Kam blerë një laptop që është i vogël, që është praktik, edhe që më ndihmon mua përveç fakti që të editoj lirshëm, edhe shumë rehat, pa pasur asnjë problem. Normalisht më ndihmon shumë edhe që ta mbar me vete, sepse nuk është shumë e madhe, në moment që ne udhëtojmë për fundjava, ose mund të udhëtojmë edhe jashtë Shqipërisë. Normalisht mua më duhej kompjuteri, po më duhej një kompjuter i vogël, pasti ai që unë kisha ishte pak laptop i madh dhe normalisht nuk kishte shumë komod për të marrë me vete, dhe unë gjithmonë përfundoja duke bërë video dhe duke edituar kur vija dhe kishte i komplet esencë. Duhet të hidhja pastaj 3-4 video njëra pas tjetrës, dhe njerëzit humbisin interesin normalisht. 4 video njëra pas tjetrës në njëjtin vend, çfarë bën kjo, e kupton, është logjike dhe kjo nuk ka për të ndodhur më, fal laptopin. Kam një peshesh, kjo është durata e pare vitit të ri dhe kësh lindjeve. Ja, bukurë. Pyetja tjetër është,
Vazhdojmë pra pyetja tjetër është. Numri 18. Okej, okay, këtë ma ka thënë Arjes Muça, motra ime, do të di numrin 18. Ta shikojmë një herë, se u pralëmsh tani. Numri 18. Okej, okay, për çfarë je falendërues në këtë vit? Unë falendërues në këtë vit jam për faktin që të gjithë jemi mirë me shëndet. Të gjithë familjarët e mi janë mirë me shëndet, të gjithë familjarët e Marës janë mirë me shëndet, ne të dy jemi mirë me shëndet. Kjo është gjë parsore që unë jam i lumtur për këtë vit. Së dyti, jam i lumtur për faktin që jemi rritur. Jam rritur unë vetë si njëri, nga gjitha ndodhjet që mund të kenë ndodhur gjatë vitit. Edhe jam shumë falendëruese edhe për faktin që YouTube-i po shkon shumë mirë. Kur kam nisur YouTube-in para 2 vitesh, normalisht unë kam menduar që nuk kam pasur suportin e gjithëve, që të jemi sinqert, ka pasur njerëz nga ata që më thonë, "Oho, sa punë YouTube-i", ndërkohë që unë kisha edhe një punë tjetër, edhe nuk mendoj se ishte fjalia e duhur që mua mund të më thuhej. Viti i parë shkoi kështu, pak a shumë, domethënë, ishte okay, ndërsa ky vit ka qenë më i mirë. Edhe unë jam falendëruese për këtë tjetër. Pyetja e radhës që njerëzit duan të marrin për... Ah, okej, okay, edhe e Kristiana Pik Zefi, më ka thënë të një të pyetja, numërin 18 të cilës i përgjigja. Edhe vajza, thjesht visposht pik, visposht bukur, më ka thënë numërin 19, që unë nuk e trova çfarë. Numri 19 është për çfarë bëre për shëndetin tënd fizik dhe mendor. Atëherë, unë për shëndetin fizik patjetër që bëra, sepse jam përpjekur që të mbaj gjithmonë regjime gjatë këtij viti. Duke qenë se vitin e kaluar në karantinë na mori shëndeti përpara dhe që nga ai moment nuk po stabilizohemi dot për të shkuar në forma që kemi qenë përpara. Jam përpjekur që të mbaj një regjim ushqimor sa më të mirë, jam përpjekur që të ushqehem me gjëra sa më të shëndetshme, sigurisht që nuk e kam bërë në maksimum, sepse edhe ne kemi fundjavat, edhe neve na ikën ndonjëherë truri për shembull për ngrëna kullore ose çokoladë ose ndoshta edhe patatina. Dhe mos tani për shumë dhjetor për panetone, që të gjenë tjekësit e mi e din sa të rëndësishme janë panetonet për mua. Dhe pa tjetër që kam filluar palestrën, mua më ndihmon edhe instruktorja personale Ona, që ju vej keni parë dhe të disa nga videot e mija, që unë i kam dhirë kam qenë palestrë. Edhe pa tjetër që kam bërë diçka për shëndetin fizik, ndërsa për shëndetin mendor nuk kam bërë asnjë gjë, nuk mendoj se mund e kam fortën duhur për momentin për të bërë diçka për shëndetin fizik, sepse mua mendimet më vënë për para, dhe përse nuk mund t'i kontrolloj do t'un mendimet e mija, po jam mendimet e mija që më kontrollojnë mua. Edhe shpresoj shumë që vitin që vjen të jem çik më, nuk e di, të jem më aftë për ta kontrolluar mendimin, edhe mënyrën e të menduarit timen, sepse kam shumë të gabuar. Ka shumë raste që mendoj negativisht edhe më bën pastaj më çon gju komplet. Fatkeqësisht nuk kam bërë asgjë për shëndetin mendor. Pyetja tjetër. Misela Çelepia më ka thënë për numërin 20. Okej, okay, kjo është shumë e bukur, por nuk e di sa mirë të përgjigjem unë. Çfarë këshillat të jepje vetes tënde para një viti? Këshilla që të jepja vetes tënde para një viti është mos ishi shumë impulsive. Do t'i thoja që duhet të mendoj disa herë para se të flasi, sepse unë kam një natyrë shumë impulsive. Okej, okay, normalisht me kalimin e viteve dhe unë kam rënë një qik, nuk jam aq impulsive sa më përpara, por mendoj që duhet jem shumë më e qetë dhe ndonjëherë edhe më e kontrolluar. Duhet të kontrolloj pak duhet të bëj këtë lidhjen e mirë midis trurit dhe gojës, do të thotë duhet ta përpunoj një herë pas sa ta them fjalën, sepse fjalët e mia ndonjëherë mund të jetë shumë të rënda, ndonjëherë mund të edhe të lëndoj njerëz, të lëndoj, domethënë të bëjnë të krijojnë konflikte midis meje dhe njerëzve të tjerë. Edhe kaq, vetëm këtë do të thoja. Unë mendoj se kam përmirësuar ndër vite shumë gjëra tek vetja ime, kam akoma gjëra për të përmirësuar, por ajo këshillë që do t'i japja vetes time është që duhet të ul impulsivitetin, shkallën e impulsivitetit, edhe të mendoj pak më mirë para se të flas. Kaq. Pyetjet e tjera janë Rigers Muça, Kushëri, më ka shkruar ti që do të di pyetjen 2. Pyetja 2 në di çfarë është? Pyetja është kujtime më e bukur me familjen. Unë me familjen time kam pas kujtime shumë të bukura. Familja ime tashmë është më e bukur sepse pjesë e familjes time tashmë është edhe Mario. Por një prej kujtimeve që do të ndaje, që është shumë e bukur. Ne kemi kujtime çdo fundjavë sepse ne çdo fundjavë kalojmë me prindërit e mi.
nëse jemi çdo fundjavë, një në dy fundjava, pa diskutim, por më i bukuri është fillimi i vitit, ku ne kemi qenë të gjithë në Korçë, sepse viti i kaluar na kapi në komunën e Azurit në Korçë, ne festuam vitin e ri atje dhe pastaj normalisht në Azurit e fillimi i janarit atje, edhe ato kanë qenë kujtimet më të bukura për këtë vit. Patjetër ditë s'ka marrë akoma, ne kemi edhe ditë të tjera përpara. Por duke qenë se duke ditur dhe planet që kemi, nuk besoj se këtë vit ta festojmë bashk, vitin e ri, po megjithatë kemi kujtimin e janarit që e la pas. Vis poshtë sis. Më ka thënë për numërin 12. Më ka thënë edhe të gjitha pyetjet, po besoj se kështu a bashkë bashkë përgjigjem gjithave. Numri 12. Numri 12 është 3000 emra që përshkruajnë 2021-shën tënd. Edhe kjo është shumë e bukur. Tani unë për 2021-shën do të them që ka qenë pak anksioz, më ka bërë të të përreflektohemi që ka shkaktuar ndonjëherë edhe ankth, edhe pak shqetësim. Edhe më është dashur pak kohë ta marr veten nga ndodhitë që nga një ndodhi që mund të ketë ndodhur në një kohë, në një moment të caktuar. Megjithatë do të thosha që ka qenë i bukur. Nuk mund të them që nuk ka qenë një vit i bukur, tani çdo vit ka shqetësimet e veta. Në fakt më do shqetësohesha nëse një vit do të ishte vetëm vaj. Dhe do ta quaj edhe pak të lodhshëm për shkak të situatave që mund të kenë ndodhur dhe mua më kanë lodhur shumë më ndërisht. Këto do të ishin 3 emra, besoj se jam i saktë për këto 3. Dhe pyetja dhe fundit fare që mua më është thënë nga Instagrami është Olta Sado, numri 15. Nëri 15 është tre mësimet që more këtë vit. Atëherë, dhe kjo është shumë e bukur, të pyetjet janë shumë bukura. Atëherë, unë nga këtë vit i kam marrë dhe unë tre mësime, nuk e di nëse do arri dhe t'i shpjegoj mirë me fjalë. Unë këtë vit mësova se realisht i gjërat ka disa momente që marrë një këthesa ekstremisht të çuditshme. Nëse mendoj pëse një gjë po shkon ka që mirë, ka që vaj, jo, mund të ndryshoj nga sekondi në sekond, mund të ndryshoj për arsye që nuk varen fare nga ti, dhe njerëzit nuk kanë pse ndihen në faj në këtë moment, nëse ndodhin këto ndryshime. Janë kështu janë ligjet e natyrës. Mësova se duhet të jem pak më duruar. Po, edhe këtë mësova. Dhe mësova se duhet ekstremisht shumë punë për të arritur atë që ti do. Kjo është një gjë që e kam ditur, nuk është puna se unë e mësova këtë vit dhe nuk ka, kjo është një fjali, mund të themi, mund duket pak si klishe, por është e vërtet, njerëzit duhet patjetër që të punojnë shumë fort për të arritur një gjë, por unë këtë vit e preka, si thonë, e preka nga afër këtë shprehje dhe kuptova më mirë, kur e provonë në lëkur, aty e kupton disa shprehje janë, realisht janë shumë të vërteta. Okej, okay, tani do shkojmë pak tek YouTube-i. Dhe shkojmë pak tek YouTube-i dhe të shikojmë çfarë pyetjesh keni dashur juve që unë të jap një përgjigje këtu. Atëherë, Alvira prima klasë e Albania ka thënë pyetjen 3. Pyetja 3, çfarë të bëri krenare për veten? Nuk e di. Për çfarë më krenare për veten? Jam krenare për veten që jam njëri shumë i mirë. Jam njëri shumë e mirë. Unë këtë vit kam parë njerëz shumë të qinj, kam parë që ka njerëz që janë shumë, kanë shumë energji negative, kam parë njerëz që kanë, do më thënë, përpishën gjithmonë të bëjnë keq dikujt, edhe mendoj se gjëja më rëndishme në ditë në sot më është të jesh njëri i mirë në fund fare. Edhe unë mendoj se kjo është ajo që nga bërë të narë. Jam shumë okej. Okay. Jam njëri shumë e mirë. Pyetja tjetër. Sonila më ka thënë 9 dhe 16. Ta shumë duhet të shikoj që pyetje që të kuptën e se jam përgjigjur. Pyetjes 9 që ishte mbrera më e mirë jam përgjigjur dhe 16 si ishte ditëlindja jote nuk jam përgjigjur. Ditëlindja ime ishte shumë e bukur, e kaloam me familjen time dhe me Marion. Normalisht ditëlindja e vjeshme ka qenë akoma dhe më e bukur, sepse unë gjatë ditëlindjes marrë përpozimin nga Mario, por gjithsesi, edhe kjo ditëlindje ishte shumë e bukur, ishte më e qetë se vitet e tjera, por ishte shumë e bukur. Po që e ditëlindjet e mija, ka marrë dhurata shumë të bukur. Ma po që e shumë dhuratat. Okej, Djelza, nuk ka thash emrat, Sonila ma tha këtë të 9-16, Djelza Dibrani më ka thëmë pyetë e 19.
Okej, çfarë bëre përshëndetin tënd fizik edhe mendor, që edhe kësaj ju përgjigjem. Pastaj, Merioni më ka thënë 18, 19, 20. Ja përgjigjur të trejave, 18 për çfarë falënderuese këtë vit, për çfarë bëre përshëndetin tënd fizik edhe kësaj është dhjetë vetes para një viti. Më pas do të shkojmë tek Baby by Jenny. Okej, është treshi, çfarë të bëri krenare për veten? Adela Hyseni, pyetja 9, pyetja 9 çfarë ishte? Blera më mirë që ke bërë. Sepse pak a shumë këto janë. Aq pyetja, 20 pyetja, dhe mua më keni shkruar shumë këtë herë, jam shumë e lumtur. Rihanna Deshma. 14 dhe 15. Ta shikojmë çfarë është 14? Okej. 14. 14 thotë, cili emoji e përshkruan më mirë vitin tënd? Ky emoji këtu. Jo, pa dëmë, jo, pa dëmë, shumë. Do të vendosë tu. Okej. Dhe qa ishte tjetër dhe 15, atë rëmsimet që marrë këtë vit, të cilat unë i thash. Ta një tjetra është Melisa Leshi, që është pyetja 7, nga njëshi, dhe i tek 10, qëfar note meriton këtë vit? Këtë vit meriton notën 8. Notën 8. Numri Estia Shurdi thot numrin 14, cili emoji që e thash. Pastaj Lira Qose thot numrin 7 dhe numrin 2, që unë i kam thënë të dyja. 7 ishte kjo që sa po thash tani çfarë note meriton viti, dhe 2 është shkujtimi më i bukur me familjen. Pastaj kemi Haziz Haziz, i cili ka shkruar numrin 10. Më duket se për 10 nuk e kam lexuar, nuk e di çfarë është. Numri 10, sfida më e madhe dhe si e përballove? Nuk mendoj se kam pasur sfida këtë vit. Jo, nuk kam pasur asnjë sfidë. Sfidë madhe jo. Sfida madhe është vetëm kjo, fakti i shëndetit mendor që i përjetoj pak gjërat, edhe varet çfarë gjëra, shoh kur janë gjëra të rënda, kam momente që i përjetoj dhe më mbetet mendja aty, domethënë kam shumë të vështirë të largoj. Nëse kjo mund të quhet një sfidë madhe, nuk e kam përballuar mirë sepse jam akoma duke punuar me veten. Pastaj Mirjeta thot 20, 14 dhe 7, 20 ishte çfarë këshille, 14 cili emoji dhe 7 ishte nota që i kam thënë të treja. Pastaj kemi Beta, pyetja 2 dhe pyetja 17, nuk e di nëse kam folur për 17-ën. Jo, për 17-ën jo, 2 që shkëtim më i bukur, ndërsa 17-a çfarë do të bëjë ndryshe në 2021-ën. Nuk do bëja ndryshe asë dhe një që, pavarësisht se i dash vetës një këshill, pavarësisht se do t'jepja vetës një këshill që të ullë pak impulsivitetin, unë jam shumë pro dhe mendoj se shpreja që çdo gjë ndodh për një arsye është shpreja më me vend që kam dëgjuar ndonjëherë dhe nuk do bëja asgjë ndryshe. Okej, tani jemi tek të fundit fare. Natural Doresi, Natural Doresi më ka shkruar që ka ditëlindjen, edhe do shumë që unë ta përshëndes. Edhe 100 vjeç të tjera, edhe ka dashur shumë të përgjigjem numrit 3, 14 dhe 20. Numri 3, çfarë të bëri krenare për veten e kam thënë, numri 14, cili emoji dhe kushtet numri 20. Çfarë kishte të jepet vetes sonë para një viti? Dhe pyetja e fundit është një vajzë që më ka shkruar nga 2 deri tek 20. Tani unë do shikoj cilës nuk jam përgjigjur që ti përgjigjem. Qëllimi që është okay. Kujtimi më i bukur në familje nuk përgjigja. Çfarë të bëri krenare për veten nuk përgjigja. Qëllimi që shtyr për vitin tjetër nuk përgjigja. Atëherë, Pesa, një njerëz që je i lumtur që e njohë. Unë që t'jem e sinqert nuk është se njoh shumë njerëz të rinj në përditshmërinë time, nuk është se kam një punë që të më bëj të njoh njerëz të ndryshëm, edhe kjo pjesa e YouTube-it, domethënë, mua këtë vit më njoh vetëm Merinën edhe me Claudia, domethënë personalisht, po, nga afër. Dhe nuk është se kam një punë domethënë që të më bëj që të njoh njerëz të rinj, por unë kam njohur një vajzë shumë të mirë, jam shumë e lumtur që e njoha, ajo është Kristina, edhe shpresoj shumë që edhe vitet e tjera të më sjellin njerëz si Kristina. Pesa ishte kjo, 6-ta filmi seriali më i bukur që ke parë. Nuk kam parë asnjë serial që të më çmendi, që të them më i bukur. Filma shofsh non-stop, filma shof gjatë gjithë kohës, madje kam humbur atë idenë ua sa qef do shohim filma sot. Nuk kam parë ndonjë që mund t'ju them për shembull seriali më i bukur 2021-shit apo jo, nuk kam parë.
pastaj shtat tash më nga 20 çfarë meriton, teta libër që lam shumë bresa, e di që jam skandal, e di që kjo është shumë shumë tuaj që do të them, por nuk kam lexuar asnjë libër gjatë vitit 2021. Fatkeqësisht. Nënta ishte blerja më e madhe, 10-ta sfida më e madhe që ke kaluar dhe cilësi e përballove, 11-ta gjë më e këndshme që dikush bëri për ty. Nuk e di. Ta është një viti gjatë. Njerëzit përgjithsisht, unë nuk jam shumë, nuk, dhe më thënë, njerëzit që unë nuk i kam afer, që ti kem shumë afer, nuk para i lëmë mundësin që të kenë, që të bëjnë gjëra për mua, dhe më thënë, si të konqme, si të shumëtuara, nuk para i lëmë mundësin njerëzve, të rinë, dhe më thënë, njerëzit që i kam në distancë, edhe thjesht mund të kem një komunikim të vogël, nuk është se i lëmë mundësin që ti bëjnë, që të më bëjnë diçka, qoftë mirë, qoftë keqe, por njerëzit që un kam afër dhe un atë rrethën e ngushtimit, domethënë që un kam, ata bëjnë gjëra të këndshme për mua çdo ditë, që kështu nuk është mund të them një. Vjen keq që nuk më kujt që mund nuk mund të veçoj një, po. Do sa nga njerëzit që un kam afër janë gjithmonë shumë të mirë me mua edhe. Nuk e di. Pastaj kujtimi më i bukur me fëmijën tënd, nuk kam një fëmijë. Si që ditë lindja jote, qëfar do bëjë ndryshe, okej, okay, jam përgjyrë gjithave, po askush nuk ka ditur të më pyesi, ose askush nuk i ka interesuar vëndi më i bukur që ka vizituar unë, po unë do t'a them pra, vëndi më i bukur që ka vizituar, vëndi më i bukur që ka vizituar, me që nëse jo përgjyrë që e gjithë pyetësori, është në Rumani, është një vënd në malë, që unë të akushullet të gjithë njerëzve që kam qef malin, kë vit iku, po gjithsesi edhe po ti mos kishte ikur, po më thënë po ti ishe me të në ku diun tetor, gjithsesi duhet të prenotoni çik më përpara, sepse është një nga perlat e Rumanisë dhe duhet patjetër që të prenotoni përpara, shkruajeni diku ose bëjeni një screenshot, është Poiana Brașov. Un kam bërë edhe një video ku isha në Rumani, ai është një vend prallor dhe patjetër që do t'ju akushilloja që ta vizitoni edhe Brașovin, por Poiana Brașov është komplet një nivel tjetër. Edhe kush ka nevojë për ndonjë sugjerim, le ta marrë. Mirë, kaq ishte kjo video, normalisht do të shikohemi përsëri bashkë edhe me një pyetësor tjetër, sepse Rina më ka bërë tag mua që ta bëja atë pyetësorin tek video e radhës në YouTube. Kjo ishte një video që ishte përgatitur përpara asaj, prandaj po del përpara. Megjithatë unë do t'ju falenderoj pafund të gjithëve sepse keni pasur goxha reagime mbi këtë pyetësor, domethënë më keni shkruar shumë, prandaj edhe pyetjet ishin të përsëritura. Shumë faleminderit që jeni pjesë e kanalit tim, që më ndiqni, që i kushtoni kohë videove të mia, por do t'ju ftoj edhe të më bëni subscribe, mos harroni, shikoni video, po mos harroni të më bëni subscribe, mos harroni të më bëni follow në Instagram. Por vi që të jem sa më shumë aktive, do të qemi të vlogu i radhës, mua, mirëpafshim!